Mirë Uzuni, vetë lojtari më përcaktues tek Ferencvarosh. Sulmuesi kombëtares rikthehet sërish te goli, këtë herë në Kupë, pasi realizoi 6 gola pa kohë më parë. Uzuni realizon një 2 golësh në sfidën kundër Tokol e vlefshme për fazën e 1/16-tave. Uzuni ishte perfekt nga 11 metra distancë, duke realizuar 2 gola brenda pjesës së parë, të dyja me penallti. Ferencvarosh e ktheu në seancë tërvitore, duke u kualifikuar për më tej me rezultatin e thellë 7-0. Most is ezt az oldalt, és most is érezte Szabó Zsombor, még közelebb volt a gól.